O, Imria, a po folni për kamerë? Vëlloj si në thomë, është Imria, garantume. Pse Imria të garantume? Përshëndetje, mirë se emisionin 05, jemi në qytetin e Lipjanit. Jemi këtu për pyetjen, kush duhet të jetë kryetar i kësaj komune më datën 12 tetor. Ta shohim se si kanë vendosur qytetarët e Lipjanit. Dihet, Imria. Imria. Imria, pse Imria? O ma i miri. Ma i miri, në rregull që viton zgjedhjen në Lipjan. Imria, ku ka? Imria, pse? A po vol për kamerë? Në Lipjan. Vëllai, Imria. A po volni për kamerë? Vëlloj si në thomë, është Imria, garantume. Pse Imria të garantume? Përshëndetje, mirë se emisionin 05, jemi në qytetin e Lipjanit. Jemi këtu për pyetjen, kush duhet të jetë kryetar i kësaj komune më datën 12 tetor. Ta shohim se si kanë vendosur qytetarët e Lipjanit. Dihet, Imria. Imria. Imria, pse Imria? O ma i miri. Ma i miri, në rregull që viton zgjedhjen në Lipjan. Imria, ku ka? Imria, pse? A po vol për kamerë? Në Lipjan. Vëllai, Imria. A po volni për kamerë? Vëlloj si në thomë, është Imria, garantume. Pse Imria të garantume?